Der war zu durch. Scheiße, war spät. Leider mal spät. Thank you.
përshëndetje për aktivistët më të mirë të Bashkimit Demokratik për Mirë. Përshëndetje këngëtar. Përshëndetje që nga prej aktivistit më të vogël që ngjitet në mesin ton premtimin e deri me ai më i vjetri që në çdo moment kanë pranë. Faleminderit të gjithë aktivistëve që nga Sopoti, Kosturiku, Kojnarja, Lagja e Trimave, Lagja e Dardania, Lagja e Dardania, Lagja e Fshatit Çerkes, Lagja e Skënderbeu, Fshatit Ramali, Fshatit Lopat dhe Lagjen e Bajram Shabonit. Prej fillimit kampanjës, keni qenë të mrekullueshëm, keni qenë të palodhshëm. Bashkimi Demokratik për Integrim, sot korre edhe fitoren e 10 radhazi, me mbi 150 milionë votë. Në Kumano, Bashkimi Demokratik për Integrim, ka marë 6.832 vota. Në nivel të Maqedonijës, ende pa përfunduar të gjitha matematikët, Bashkimi Demokratik për Integrim ka 19 deri 20 deputet. Unë edhe njëherë ju faleminderoj nga zemra. Ju jeni aktivist më të palodhshëm që një do njëherë historia. Ju jeni aktivistët më të palodhshëm. Për asë një moment nuk pejtuat për asë një punë për ta kryer në teren. Ne e mbuluam të gjithë Kumanovën. Nuk kam bet lagje, rrugë, shtëpi apo familje ku Bashkimi Demokratik për Integrim me të gjithë aktivistët e vetë nuk ka trokitur në tyret e tyre. Edhe njëherë, ju falenderoj shumë nga zemra, e shihemi në fitorët edhe më të mëdhoja në zgjedhjet e ardhshme. Falenderoj. Ai njerëz gatë shumë, i kemi lodhë në përtupime të folë. Rini e Kumanovës për hajtë fitorën! Sinqerisht ju falenderoj nga zemra dhe ju lajmëroj se Kumanova dhe Titova për parën herë, pas 13 viteve ka morë 14.000 vota bashkë. Kjo është një prekitorë, gjithve për hajde edhe një arfitorë. Përshëndetje gjithve. Simpatizant, aktivist, urime fitore, fitore është e juja. Ju falendrojmë edhe njerë nga zemra për gjithë angazhimet që kemi bërë. Zotohemi që nga këtu se ne do jemi zëri juaj. Urime edhe njerë. Edhe një plëtsim kërkoj ndjesë dhe falje. Falemderimi shkon edhe deri forumi rinor i Bashkimit Demokratik për Integrim. Edhe deri te forumi i gruas që gjendet për vallë. Falemderit shumë. Falemderit edhe një herë. E isha dhe shihemi për të mira. Falemderit. Muzika, muzika. Thank you.